skrk taš. Nějaká nitk. Hakam ax. Šoj si sýky kam. Upsi sap čušač. Hak bajk. Bagiňa, api mama bërid. Mam të pjoshe janë nako a mama qërët si kërri, a ma pëmë së dërsh si aks. Në pima njid. Ma të shosa? Në pima njid hëgi aks. Shoj si sap qësha që kë bajk. Nja, të pëmë së këmë ha hëmë ha nora të kë bajk. Kam gjërë api pa ëmë. Si së hëki kam. Watch your shot.